Më 30-or të vitit 1818, Illinois bëhet shteti i 21-të shteteve të bashkuara. Illinois, shteti i 5-të më i populluar, citohet shpesh si një mikrokozmos i të gjithëve vendit për nga zhvillimi dhe përbërja etnike. Edhe pse sot rreti i Chicagos, në pjesën veriore të shtetit, është zona më e populluar. Fillimisht, banorët e parë, kryesisht evropianë dhe francez-kanadez, u vendosën në perëndim përgjatë lumit Mississippi. Presidentët amerikanë që kanë banuar në Illinois gjatë kohës së zgjedhjes janë Abraham Lincoln dhe Barack Obama. Përveç kësaj, Ronald Reagan, kariera politike e të cilit u zhvillua në Kaliforni, është i vetmi president amerikan i lindur dhe i rritur në shtetin Illinois. Sot Illinois nderon Lincolnin me moton zyrtare, tokë e Lincolnit, e shfaqur në targat e makinave në këtë shtet që nga viti 1954. Muzeu dhe biblioteka presidenciale e Abraham Lincolnit janë vendosur në kryeqytetin e Illinoisit. Më 30-or të vitit 1910, ndriçimi dhe lampa neoni demonstrohen për herë të parë nga francezi Georges Claude në një ekspozitë industriale në Paris. Claude, inxhinier dhe shpikës, ndonjëherë është quajtur edhe Edisoni i Francës. Neoni është element kimik në formë gazi inert, komponent i vogël i atmosferës së tokës. Ndriçimi me neon u bë fenomen i rëndësishëm kulturor në mbar botën që nga viti 1940, kur pothuaj se çdo qytet kryesor filloi të mbushej me shenja e reklama të ndriçuara me drita neoni. Më 30-or të vitit 1944, lufta civile greke shpërtheu në Athinë mes ushtrisë çlirimtare të popullit grek dhe forcave qeveritare. Në muajin mars, ushtrisë çlirimtare të popullit grek, së bashku me krahun armatosur të smajtës greke, kishin marrë nën kontroll pjesën më të madhe të vendit, duke krijuar Komitetin Politik Nacional Çlirimtar. Kjo luftë është parë nga historianët si shumë e polarizuar mes të majtëve dhe të djathtëve, e cila filloi në vakumin e pushtetit që krijoi pushtimi gjerman-italian gjatë luftës së dytë botërore. Lufta civile greke përfundoi në vitin 1949 me fitoren e forcave qeveritare të mbështetura nga Britania dhe Shtetet e Bashkuara, ndërsa forcat komuniste përkraheshin nga Bullgaria, Jugoslavia dhe Shqipëria. Më 30-or të vitit 1965, juria e një gjykate federale në Montgomery të shtetit Alabama e përbër vetëm nga të bardhë shpalli fajtor tre antar të organizatës raciste të Ku Klux Klanit në lidhje me një vdekje. Tre të pandehurit u gjetën fajtor sipas ligjit të vitit 1870, që ndalonte çdo lloj bashkëpunimi për të hequr të drejtat civile qytetarëve amerikan. Akuzat u ngritën pas vrasjes së Viola Liuzos, një grua e bardhë shtëpiake nga Michigani, e cila kishte shkuar në Alabama për të punuar gjatë fushatës për regjistrimin e zezakëve për të votuar. Zonjën Liuzo e pam për herë të fundit një mbrëmje vonë në një rrugë fshatja të Alabamës. Pjestarët e Ku Klux Klanit u dënuan me 10 vjet burgim për vrasjen e saj. Më 20-or, një tjetër juri e përbër vetëm nga të bardhë, gjeti fajtor për vrasjen një tjetër pjestar të Ku Klux Klanit për vrasjen e zezakut Willie Brewster. Duke reaguar ndaj këtyre dënimeve, presidenti amerikan Lyndon Johnson tha se kombi amerikan mund të merrte kurajo se në jugun e Shteteve të Bashkuara kishte nga ata që besonin në drejtësinë pa dallime racore. Më 30-or të vitit 1951, presidenti Harry Truman caktoi një komision të veçantë për të siguruar që kompanitë që zhvillojnë biznes me qeverinë federale të respektojnë të gjitha ligjet e së drejtës civile. Tre muaj më parë, Kongresi nuk e kishte miratuar një ligj të propozuar nga zoti Truman për krijimin e një agjencie për të drejtat civile.
deklarata presidenciale që shoqëronte urdhrin për të drejtat civile ishte pak a shumë kjo. Ne nuk ku mund të jemi të kënaqur përderisa të gjithë njerëzit të gëzojnë mbrojtje të njëjtë ligjore për punën, strehimin, arsimin, shëndetësinë dhe për lirinë e shprehjes politike. Ligji i propozuar nga presidenti Truman në muajin shtator shkaktoi zemërimin antarëve të Kongresit nga Jugu i Amerikës, ku vazhdonte të ekzistonte dallimi racor që binte në kundërshtim me planet për zbatimin e ligjeve që kishin të bënin me të drejtat civile. Më 30 orë të vitit 1427 ka lindur Bajaziti i dytë, sultani Perëndërisë Osmane. Bajaziti i dytë ishte sultani Perëndërisë Osmane prej vitit 1481 gjerë në vitin 1512. Për shkak se ishte fetari madh, njihet edhe me emrin Bajaziti Shenjtë. Mamaja e tij ishte vajzë një tregtari shqiptar. Bajaziti II në vitin 1481, kur merr lajmin e vdekjes së të atit të tij, niset me një herë për në Stambol, mirë po vllai i tij i vogël, Cem, nuk e pranon sundimin e tij dhe mendimin e mamlukëve ai ballfaqohet me Bajazitin. Mirë po, ai mposhtet dhe arratiset për në Rodos në mbrojtjen e Papa Inocentit të 8. Në anën tjetër, Bajaziti kurorzohet si sultani i 8 i Perëndërisë Osmane. Pasi Bajaziti si 34 vjeçar mori fronin Osman, ai menjëherë filloi me konsolidimin e Perëndërisë edhe filloi me ekspedita ushtarake kundër Venedikut në Morea e në Mesdheun Lindor. Këto luftra zgjatën deri në vitin 1501, e cila rezultoi më pas me vënjën nën kontroll të tërë Peloponezit nga ana e Osmanëve. Më 30 orë të vitit 1910 ndëroi jetë Mary Baker Eddy, themeluese e lëvizjes Shkenca e Krishterë. Ajo krijoi Krishtin e Krishtit shkencëtar me shoqatën e botimeve të shkencës së Krishterë, e cila vazhdon të nxjerr një numër botimesh ditore periodike përfshir gazetën Christian Science Monitor. Në shkurt të vitit 1866, pas një rrëzimi në Lyme, Massachusetts, Mary Baker Eddy u dëmtua në shtyllën kurrizore. Ajo mbeti e paralizuar dhe u drejtua Perëndisë për shërimin e saj. Më 30 orë të vitit 2011 ndëroi jetë politikani, shkrimtari dhe skenaristi shqiptar Sabri Godo. Sabri Godo ka lindur në Delvin më 8 gusht të vitit 1929. Shkollën fillore e kreu në Delvin dhe më pas të mesmën e vazhdoi në Tiranë, ku këtë të fundit e la përgjysëm në vitin e 3, ku mori pjesë në luftën antifashiste. Ka pasur veprimtari të dendur në publicistik, veçanërisht në revistën Hosteni, ku ka botuar mbi 3000 faqe fejtone e shkrime kritike me pseudonime. Në janar të vitit 1991, Sabri Godu themeloi Partinë Republikane të Shqipërisë dhe ishte kryetari saj për 7 vjet. Sabri Godu ishte kryetari Asamblesë Kombëtare të Partisë Republikane të Shqipërisë dhe president nderi i saj që pas lënjes së drejtimit të saj në duart e Fatmir Mediut. Ka qenë deputet i Kuvendit të Shqipërisë në dy legjislatura, ku ka ushtruar detyre në kryetari të Komisionit të Çështjeve Sociale dhe të atit të politikës së jashtme. Sabri Godo ndërroi jetë më 30 orë të vitit 2011. Sot është dita e Organizatës së Kombëve të Bashkuara për personat me aftësi të kufizuar. Asambleja e Kombëve të Bashkuara në vitin 1992 e shpalli 30-orin ditë të personave me aftësi të kufizuar, me qëllim të promovimit të të kuptuarit të çështjeve mbi aftësinë e kufizuar dhe të mobilizimit në përkrahje për dinjitet, të drejta edhe mirëqenjet të personave me aftësi të kufizuar.